Mbeturinat kudo rreth e qark vazhdojnë që të pushtojnë territorin e ri të Bashkisë Shkodër që në total përbëhet nga 11 njësi administrative. Në një prej zonave të rrethinave, kanalet në vend që të shërbejnë për vadidjen apo kullimin e ujit janë kthyer në vend grumbullime të mbeturinave. Me mbeljesh, është një sasi e konsiderueshme mbedjesh është kthyer një shqetësim serioz për gjithë banorët e asaj zone. Këto grumbuj mbeturinash ndodhen në rrugën e cila të çon në fushën ku ekipi i vllaznisë bën stërvigjet. Për vetë se prej shumë vitesh e pa asfaltuar, tashme jo vetëm skuadra ku që blu, por dhe me cindra persona që përshkojnë aty, ndeshen me këtë panoramas pak normale. Për dhe mos mjaftuar, personat e pa shumë jo vetëm se i hedhin aty mbedjet, por herë pas herë edhe i djegin. Në këtë mënyrë dëmet mjedisore që shkaktohen janë të konsiderueshme. Nga sa mësohet, fëmijët nga zonat e nëryshme, por dhe persona me gjendje ekonomike jotë mirë, vinë aty për të mbledhur materialet të nryshme, e nëryshme, e pas për të ishidur, si e vetë mënyrë për të nëzjarjetesën. Këta persona që nuk janë të pagët, janë të rezikuar drejt për drejt nga sëmundjet e ndryshme. Në këtë pjesë që është e te imbushur me mbeturina, do një ndërhyrje urgjende për i pastruar, sepse në të kundërt, kjo katastrofë mjedisore, vetëm sa do të vijes gjerohet. Në të me teritorin e ri bashkia shkoder, nuk do të aketa spak të lehet si do e mbetjeve, një teme shumë diskutuar edhe nga vetë kryetaria e bashkis Voltana Ademi në disa ish komuna ka njësur pastrimi për momentin, por disa të tjera si njësia rëthina, që është ja menajimit të mbedjeve, preko është ashme është këthyre një fenomen problematik. Nga në tjetër, ata që dëmtojnë drejt për drejt janë qytetarët të cilët, jo vetëm se nuk marrin shërbimin e duhur, por edhe kanë paguar regullisht taksat që në ish komunat, por edhe bashkin e re.